Në prag të verës 2024, yjet në përshpëritin për shikimi emocionues të dashurie. Për këto 4 shenjë të zodiaku, qershori premton të jetë skena e takimeve vendimtare. Gaforia. Muaj i ëmbël qershori sjell një fllad emocionesh të buta dhe ndjeshmëri të shtuar ndaj shenjës së gaforës. Nën kujdesin e hënës, planetit e tyre në pushtet, gaforët do të ndihen të jetër për të krijuar lidhje të vërteta emocionale. Është një kohë reflektimi i brendshëm ku dëshira për të gjetur dikë që kupton thellësinë e tyre emocionale bëhet më e zjarrtë. Gaforët do të gjejnë fat në vendet e bukura dhe të qeta që do t'i lejojnë ata të jenë vetvetja, qoftë gjatë një mbrëmje intime me miqt apo një shëtitje me hënë. Pikërisht në këto momente qetësie mund të ndodhë magjia. Gaforët duhet t'i besojnë intuitës së tyre, e cila do të jetë veçanërisht në prej dhe do t'i udhëheqë hapat e tyre drejt takimeve potencialisht domethënëse. Këshilla qellore për gaforët: hapeni zemrën, por mbani antenat tuaja të ndjeshme, të sintonizuara në mënyrë që të mos humbisni sinjale delikate të dashurisë. Peshorja. Peshores, në ndikimin e Venusit, do t'i ofrojë një mërim mundësish për të pasuruar jetën e tyre të dashurisë në muajin qershor. Ndërsa dielli kalon në sektorët kryesorë të grafikut të tyre të lindjes, peshorët do të ndjejnë dëshirë në rritje për të ndarë dhe harmonizuar jetën e tyre me një shpirt tjetër. Energjitë kozmike inkurajojnë peshorën të lënë natyrën e tyre të shoqërueshme dhe ndjenjën e drejtësisë të shkëlqej. Peshorët do të bënë mirë të merrnin pjesë në ngjarje kulturore ose sociale ku sharmi dhe eleganca e tyre natyrore mund të shkëlqejë dhe të tërheqë vëmendjen. Megjithatë, ata duhet të sigurojnë që të qëndrojnë të niveluar dhe të mos humbasin ngutje dhe incitim të atyre për rreth tyre. Të vëmendshëm në lidhje me detajet dhe harmoninë e marrëdhënieve, është duke rafinuar marrëdhëniet ekzistuese që ata mund të gjejnë një shpirt binjak, shpeshherë tashmë të pranishëm në rrethin e tyre, por deri tani të panjohur. Akrepi. Akrepi me intensitetin e tij legjendar është gati të përjetojë momentet kryesore në muajin qershor 2024. Marsi dhe Plutoni, bashkëndimtarët e kësaj shenje, sillin guximin dhe vendosmëri të përtërir për të hyrë në arenën e dashurisë me pasion dhe thellësi. Akrepi do të ndjejë një dëshirë të fortë për të lidhur në një mënyrë autentike dhe kuptim plot, qoftë përmes diskutimeve stimuluese apo përvojave të përbashkëta. Duke vepruar kështu, Akrepi do të duhet të mësojë të kanalizojë intensitetin e tij në mënyrë që të mos tërhiqë partnerët e mundshëm që mund të friksohen nga kaq shumë pasion. Sekreti qëndron në ardhin e holësisë dhe pranueshmërisë. Për Akrepin, kjo është kohë për të përdorur magnetizimin e tyre natyror me takt dhe durim, duke e lënë dal nga dal marrëdhënie të zhvillohet për të zbuluar një lidhje të thellë dhe të qëndrueshme. Peshqit. Për peshqit, këto mendje ëndrrimtare, intuitive, Neptuni, planeti i tyre sunduës, do të dhjetë vishojnë ndjeshmërinë dhe intuitin e tyre në qershor 2024. Peshqit do të vërçohen me shenja dhe mundësi për të takuar dikë të veçantë, dikë që të ndajë ëndrrat dhe aspiratat e tyre të thella. Kjo është kohë e përsosur që peshqit të përfshihen në aktivitete krijuese, pushime shpirtërore apo udhëtime, ku është shumë e mundur të takoni dikë që rezonon në thelbin e tyre. Shumë empatik. Peshqit, megjithatë, duhet të jenë të kujdesshëm që të mos i marrin shumë për zemrën problemet e të tjerëve dhe të qëndrojnë në këmbë në tokë kur kërkojnë një partner të zemrës, duke kultivuar autenticitetin e tyre dhe duke qëndruar besnik natyrës së tyre. Ata do të jenë në gjendje të njohin dhe të mirëpresin shpirtin e tyre binjak kur ai të vijë në rrugën e tyre, ndoshta në mënyrën më të papritur.